Një ekonomi e suksesshme bazohet në një popullsi e arsimuar në shumë fusha. Kështu deklaroi sot ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj gjatë një paneli në konferencën së bashku drejt BE-s, organizuar nga ambasada e Gjermanisë në Tiranë. Sipas tij, arsimi profesional dhe fuqizimi i qendrave profesionale mbetet drejtimi kryesor i punës nën modelin e suksesshëm gjerman. Kjo është arsye pse këtë herë hapëm disa shkolla të reja aty ku këto zyrat e punës modernizuar në bashkëpunim me qeverinë gjermane, po na jepnin sinjale që kishte ofertë. Ndërsa ministri i zhvillimit ekonomik sipërmarrjes dhe tregtisë Arben Ametaj theksoi rëndësinë që po merr partneriteti publik-privat si modeli i zhvillimit me ndikim në rritjen e ekonomisë shqiptare. Viti i kaluar, pra viti 2013, shënoi një rekord në thithjen e investimeve të huaja. Ka dhe 1.2 miliard dhe saktësisht është 1.27 miliard dolar. Ndërsa ministri i transportit Edmond Hagjinasto theksoi se Gjermania ka investuar tek sektorët që kanë më shumë impakt në jetën publike. Gjermania ka parë në vëmendje dhe është fokusuar pikërisht në ato sektor të cilët sjellin një impakt shumë të madh në zhvillimin e vendit. Mbështetja e Gjermanisë në sektorin e energjetik do të vijojë më tej në fuqizimin e sistemit, lidhjes me linjat e interkonjeksioneve, por edhe për energjitë e rinovueshme, theksuan sot ekspertët gjerman.